lumë kushtrimi që ko shikoni çfarë dorke ka përgatitur Leorta sonte. Leorta Jakupi është ndër personazhet më të përfulura në showbizin ton. Ajo është reja e këngëtares së njohur kosovare, Shyhrite Behlulit. Leorta është shumë aktive në rrjetet sociale, me postime nga më të ndryshmet. Sot, për mes një instastory, ajo ka treguar darken që ka përgatitur për familjen e soj. Duket që Leorta është shumë e zonja në kuzhinë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.